unë jam përdevrar vetën, turpë një mirë. Me falni që dalë kështu po halli, biles kurecja rrugës, nas një nuk me ndonë dhe se me jam në halli kështu. Thosht e njëri, esh kurvare ka kapur në njëri flagrantë, me gruan e ka berë mund. Jo, përko këte femive, kërkon njëri prona na ju, kërkon njëri prona, mos i kërkoni. Do të apesoni si unë, me dhe joni. I doli një pron nga gjishi vetë gruastimit të nderuar, Elpinikit. Vatë ma tete e Luizdim, tha mua, dëveç dokumentave të tjera që të regonë që ju jeni pronari kësaj coptoke, kësaj shtepje, duhet me pa tjetër që të beni dhe një fotografi. Në vendi, tha shumë Elpinikit, vetë e Jorgaki. Vatë atë e shtepje Elpinikit në një shtil të madhe tensioni unë gjitha lartë. Zogun e madhë, zogun e vogët që ju e dini si mbaj, që i laj, pastroj, i vajis, që të kemë. Bem gati të be fotografi. Sa bëra për qakur të gjojnë se mos bej qak tha se deri në tre të qelova mëre vesh dhe po nuk zbrite për tre sekonda të vrava ullë kokën ishte një burë me qifte ma unë nuk kule mi thash ta di se vdes po fotografoj pronën timi ashtu tha qelojnë ajer mos qeloj thash jam trim zbrez veti thash s'ka problem zbrita posht qa do këtu ti një fotografi thash unë që të bem legalizimin e pronës. Prona është e imja, tha, kam legalizuar. Jo, i thash, te kuptojmi. E kam thjesht për kompesim. Kompesim, qëlloj në ajer. Pap, kur të shikosh një atë tidhje djem të fshati, të edhe në mblonë të unë. Kompesoj një pak këtë. Filuan kompesimin ata. Bam një kështu, bam tjetë kështu. E bend bithën ti me sigurisht e top futboli. I thash, unë me vjen keq, i thash, që të kuptojmi. Gjithë edukatun me kuptoni. Kur një dimetrosh me futi një shkelmajt, fort të mbrapa, me dollë nga gjitha për para, sa desh tash gëzuar vitin e ri, si fishek zjarë mu bënd. Do ti që i ka, po nuk të riqem kolaj. Thash, do vete natën, një të marë aparati fotografik, blicin dhe unisa. U afrova të muri shtepis në momenti që po njitësha, dhe jo një ze femre. Te lutem shpirt, mos ashtu se mi gris. Kur se zeri djali që i tha, te blen lali brek të reja. Unë gjitha për kuresht e thash porimbi murë. Argëtoj me qiftin, pas taj be fotografinë dhe iki, në moment i thot vajza, jepi një qik shpet se s'kemi kohë. Kura i tha, prit të ngrojmi një qik dhe po e pufte. Mua më shka u zeri, po ti mos do dhe sobë që të nëzesh, i thash, jepi se po pret të vajza. Me oj që trurin, kur do ti muri, nuk ishte në regullë bërtit i djali. Kush është ati, muri ishte cilisia si e dobës i duket, ra murin bi murin ra shumë. Godita në ekra, djali, në vitëm jep të një dorë, mua e në ma futë një plemë, po tjërë, manjak seksual. Sa ta sjaroja unë, zhurë ma jonë, që ra muri dhe unë zhura me djalin, beri që të lëshojnë qëndë e shtëpisa ti. Ata qëndë njoftuan qëndë e tjerë, ata qëndë e tjerë njoftuan gjithë shatin, e të lëshojnë në ambra pa në eshte porna. Me vrapë unë, hipi në një pemë, hipa në një pemë, kur më blodhën të tërë me alitrik. E, kështë aji atje në majtë pemës, unë s'flisja s'beze, është buf, tha njeri. Thash unë mba se bej si buf e ikin. Jo, jo, tha, nuk është buf. Ta qëlloj një, tha, mba se ikin. Jo, tha, i tha, më duke se është gjel. Qëlloj, tha, dhe gjel tjeta. Jo, i thash, jam njeri, jam njeri, jam Jorga që edhe të bej një fotografi. Kur do ti me dolja i pronari më njësit. Po ti prape edhe, më thamë, e, i thash, unë prape edhe. Sa për fotografia njeri, nuk kam pun me ti. Nuk të mjaftoj druri ditës ta dhe drunate. I thash unë të me kuptoni, kur me mori a i dimetroshi. Ate në qikë të ti ta. Ti a i që këndonate alegria, alegria. E, unë jam, i thash e këndoj. Pa ben qikë, unë jam Jorgaci, kush e provoj zogun tim edhe se kënaqi. E dua me melodi, e filova unë. Kush e provoj zogun tim edhe se kënaqi. Jo, se është për orkestër, kjo është për të vrarë vetin. Me fort, thosh në ata, ku shë e provoj, me fort. Tha njeri, le të këndoj deri sa të njiret. Pas taj, tha i këndove, tha, zogu i të kënaq. E, i thashum, kënaq, të gjithi kënaq. Mirë më tha mua, gjvishu. Se, i thashum, që ta marim zogu të jadim qenve, tha, do kënaqen këta. Me fali, thash, nuk e kam prate zogë që me ndoni ju. E kam për aparatin, a i zogu që unë punoj. Në regullë, tha, me mori aparatin një avori qenit me të matë të shatit. Se ka e minë të mojë, jërë gaqë, ki qenë është gaqë, a tha, për ne, dhe këte tutë jeshtë i vetëmi qenë fotografë në botë. Dhe gjo këtu me tha, ishë pronari. Në kjo se do beje fotografit, tha, qëfar do beje me atë? Do e qoj atë, Luizni, atje, tha, do me një pronë, ati, thashun, a, do e merje pronën, e, thashun, na je pligji. Vëriteni, tha, jo, i thashun, në regullë, me një lapse lepër, thuaj këtu, shkruaj. Unë i në shkruaj, Jorgaq,
Ja falë pronën e gruas time Elpinikit me dëshirë. Zotit, si e ke emrin tashun, Mamut thaj, të ta them shkurti tashun, ja falë Zotit Mut pronën me dëshirën time. Te lumë tha, tani bravo, firmosa, u ktheva në shtëpi. He, me tha Elpiniki, e bere, ma bëni tashun. Si ta bën? Nuk, jene veta i thash, nuk e bere fotografin, jo i thash, shikon si me kanë bërë. Ashtu si që të një marë diganin, bëp, këte ma bëri Elpiniki. E merve që Elpiniki, këta nuk të lenë të besh një fotografi, e jo me të marë shpronën. Tani futja një alegria për që fintuaj, se unë se këndoj do të njepi, njepi!